Afërsisht 2 orë ka zgjatur takimi mes liderit të vetëvendosjes Albin Kurtit, ushtruesit të detyrës së presidentit Vjosa Osmanit dhe kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjikut. Palët diskutuan rreth formimit të institucioneve. Pas takimit para medjave doli i pari i LDK-s Lumir Abdigjiku, i cili tha se me këtë takim përfundojnë të gjitha takimet me vetëvendosjen, duke bërë të qartë se do të jenë në opozitë. Në të hënën jemi parti parlamentare, marrim pjesë me deputetët tanë dhe do të vazhdojmë si opozitë, dhe këtu përfundon relacioni jonë me lëvizën vetëvendosje. Do të jemi në opozitë e qeverisë ashme të lëvizës vetëvendosje. Ajo çfarë duhet të them është që presidenti i Kosovës, sipas rolit kushtetues, do të përfaqësojë të gjithë qytetarët e vendit. Si lidhje demokratike e Kosovës gjithmonë kemi thënë që s'jemi të interesuar të shkaktojmë destabilitet politik dhe më pak të krijojmë një president që përfaqëson një parti caktuar politike, por që i përfaqëson gjitha partitë politike në vend. Sa i përket çështjes së presidentit, Abdigjiku tha se javën e ardhshme do të takohen me Osmanin për të biseduar rreth çndrimeve të saj si kandidate për presidente. Dhe jemi të akorduar që pas formimit të institucioneve, takohemi me pretendentën për kandidate për presidente në Republikën e Kosovës dhe të kuptojmë më qartë pozicionin e saj si pretendente për presidente kashi Lidhës Demokratike të Kosovës, kashi Lëvizjes Vetëvendosje, kashi partive opozitare dhe në veçanti kashi nismës së saj politike të paralajmëruar. Abdigjiku gjithashtu bëri të ditur se nesër do të mblidhen për të formuar kryesinë e LDK-s dhe për të diskutuar rreth votimit apo jo të Vjosa Osmanit për presidente.